Mi shpreha të objektivat tona, edhe ne qëndrojmë asaj se ne do t'i morim neshe për neshe, do t'i vlerësojmë çdo neshe, sepse akoma simi orë faza e dytë, që është marru edhe ka kombinat plot, ka neshe shumë forta, në bëhet shumë qefi që kemi kriju të shmo një distancë për 9 pikësh, e cila është për të vlerësu, por duhet rrimë me kom tokë, dhe duhet të ecim për para, gjithmonë për të arritë objektivat që zonë të asë. Jo, jemi në vlerësim për të pa dhe 2-3 lojtarë për të hartë e Vllaznia, sepse kanë pasë e disa ike se që janë bëhat të shmatë ditëra. Po punon grupi teknik për të plëcu gjithmonë pozicionet, por ka prishat harmonin që grupi aktual ka kriju dhe gjithmonë për të optimizu atë pozicionet e duhur. Për 2-3 lojtarë? Tashi ne lojtarët po na shpërblejnë ne gjithve, gjithë shkodës dhe ato do shpërblejnë në një mënyrë më të mirë. Dhe më shpërblejnë.